Unë jam shumë shumë e gëzuar që kam arritur deri në gjysmëfinale dhe kjo është një fitore për mua. Në gjysmëfinale do këndoj këngën e Elsa Lindës, pjesë Loti. Është një këngë shumë e dhimbshme dhe tregon për sakrificat e jetës. Deri tani Daniela ka treguar vërtet shumë emocion, pra në gjithçka që ja ka kënduar. Por tani për gjysmëfinale un kam shumë dëshirë që Daniela të tregojë dhe kapacitetin e saj vokal, pra jo vetëm emocion, por të tregojë që ajo ka dhe potencë vokale dhe një shtrirje shumë të gjerë. Refreni është shumë impenjativ, ke nota shumë të larta, pra duhet hapesh mirë sepse të dua edhe më potente në refren. Aty dua që të shpërthesh. Dakord? Përshëndetje, unë jam Mirjam Cani, për të ndjekur të gjitha videot e The Voice, atëherë klikoni këtu.